Nëse as ti nuk e gjen dot kurrë ngjyrën e duhur të fondatinës, një herë zgjedh shumë të bardhë dhe një herë shumë portokalli, ndiqe këtë video deri në fund. Fondatinat bazohen sipas ngjyrës së lëkurës, pra në tonet e ngrohta dhe në tonet e ftohta, dhe në të njëjtën mënyrë duhet të zgjidhni dhe fondatinën të cilën ju do vendosni. Të gjeni perfekt ngjyrën e fondatinës të cilën ju përshtatet, mund ta provoni atë në pjesën e qafës këtu ose në pjesën e dorës. Unë tani do ta vendos fondatinën në dorë, do t'i provoj të dyja dhe të shohim se cila nga ngjyrat më përshtatet mua. Atëherë, këtu kam vendosur numrin 4 dhe ky është numri 5. Unë tani do t'i përhap të dyja që të shohim se cila nga ngjyrat më përshtatet më shumë. Do të marr një beauty blender i cili është i pastër dhe do të përhap numrin 5 këtu poshtë. Dhe kështu do të duket, dhe tani do të përhap numrin 4. Besoj se e kuptoni shumë qartë që më përshtaten tonalitetet me ngjyra të ngrohta dhe numri 4 është perfekt për lëkurën time dhe duket sikur nuk kam fondatin fare tek pjesa këtu. Ndërsa këtu duket që është fondatina dhe ngjyra është ndryshme nga ngjyra e lëkurës. Testi në dorë apo në qafë bëhet sepse në lëkurë ju mund të keni hiperpigmentim, akne dhe nuk e dalloni dot tamam se cila është ngjyra perfekte e lëkurës tuaj. Ndërsa në dorë lëkura është e njëtrajtshme dhe do ta gjeni tamam se cila është ngjyra që ju përshtatet ju më shumë. Tani unë kam vendosur edhe në lëkurë 4 dhe 5. Të përhapim 4-ën dhe 5-ën. Po ta shikoni në fytyrë nuk ka pothuajse fare ndryshim, por po ta shikoni pak me më shumë vëmendje, kjo është shumë e ftohtë, pra është shumë e bardhë si ngjyrë, ndërsa këtu duket sikur unë e kam vendosur vetëm këtu fondatinën dhe përshtatet tamam me pjesën e ballit. Po ta shikoni kështu nga larg, kjo është prerja ku është bërë fondatina, pra 5 dhe 4. Fondatina në dorë duket kështu dhe kështu duket në lëkurë. Pra, nëse jeni në dyshim për të zgjedhur fondatinën me tone të ftohta apo të ngrohta, thjesht bëni këtë trikun e vogël në dorën tuaj dhe do ta mësoni.